Qka preferuat me hongër ose mos me hongër, sepse kom dëgjuar që shumë kush që vjen studion tonë edhe qytetar që ndoshta nuk ka një background si kurse jo që e një pjesë e botës e veterinarëve, por qytetar tjerë që mbajnë kafshon që çokoladat nuk vënë me hongër se i vërtet. Në përgjithësi, po, në përgjithësi ka ushqime shumë që nuk duhet me hongër. Po, për me pas më të lehtë janë ushqimet e qenve, ka brende të mira, edhe është shumë lehtë me mojt. Për të ushqime është shumë lehtë, se ka brende të mira dhe veç vazhdo në ushqim të qenit. Edhe e shohim që më thuaj se në Sesli Market është një kandi veçan që i kushtohet kafshëve shoqëruese apo atyre shtëpiake. Nuk mungojnë ndoshta edhe ushqim, s'ka shanse mungo ushqim për kafshë në vendin tonë që janë dedikuar specifikisht. Jo, nuk mungojnë. Ka brende të ndryshme dhe shumë të mira. Edhe shihet ndryshme. Po këto ushqime që i konsumojmë ne, i konsumon? Jo, ti di jo. Te di jo? Jo, te di jo. Nuk i konsumon asnjëherë. Wow. Që 4 vjetë nuk ka hongër ushqimet që konsumojnë ne. Jo. Wow, gjëna. Ka mjaftu shumë me prodhime shtazore ushqimi i kafshëve. E vërtet është ajo, vetëm se e di që qente kanë shumë qef mishën edhe... Mirë, po për arsye të higjienës, për arsye të kundërmimit aromave të ndryshme, masi që na edhe në shtëpi edhe në ordinancë, nuk jap me ushqime, sidomos me melmesa, nuk jap me asnjëherë. Pra ndikon shumë edhe në higjienë edhe në aromë. Në përgjithësi, në përgjithësi. Sepse i shohim disa kafshë që e përmbajnë ermatrën. Ermatrën, ajo vjen si pasojë ushqimeve. Wow. Po, dhe sikurse mund momentali është që kam hangër hudër, që po vjen era më e rond. Po shumë po m'pëlqen, shumë i mirë. Hey. Shko atje, shko. Shko. Ferrata. Hajde, hajde. O, zëca i mira, loqka po i madhë, mashallah.